Për të diskutuar më shumë në lidhje me vendimin e sotën të këshillit të mandateve, por edhe për aksionin e opozitës, do të kemi një bisedë me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Ramadan Likaj. Do të Likaj, përshëndetje nga MSN. Përshëndetje juve, faleminderit për ftesën. Faleminderit dhe juve. Zoti Likaj, fillimisht dua një koment për vendimin e këshillit të mandateve. Para si qini ndjeni dhe ju, si medje, besoj ashtë ndjeni dhe janë ndjeni gjithë shqiptarët, ku do qoshin. Dhe kanë ndjek nga afër sot mbledhjen. Sigurisht që unë mund të veqoj disa gjera dhe disa pyte që avokatët i banë tërë për drejtë prokurorëve dhe nuk u murën asë një përgjigje. Kjo të regon që përmenimin tonë, përmenimin e gjithë shqiptarëve, janë gjera të montuara. Të paktën, kështu e shohim ne në kanëvështrimin tonë, në kanëvështrimin e realitetit si ditë sotme. Në djenin tuaj, pse nuk mori pjesë zoti Bardhi në këshillin e mandateve? Unë besoj që zoti Bardhi e ka bërë qartë që në një farsë të tillë ai nuk ishte pse të merrte pjesë dhe mendoj që ka bërë gjërën e duhur. Për sa kohë që ne kemi pasë gjithë sot, se si u zhvilluaj e mbledhje, çfarë u trajtuan atë mbledhje ku nikohë prokurorët, të gjitha pyetjet që u banë nuk morën asnjë një përgjigje. Kjo tregon që është diçka që është e mirë montuar dhe absolutisht unë besoj që çdo gjë gjatë ditëve në vazhdim, pse jo edhe gjatë kohëve, gjithçka do zbarret, edhe unë besoj fort që zoti Berisha nuk ka të bëjë fare me këto çka realisht po diskutohet. A keni dhe më tani ndonjë planifikim për atë që pritet ndodh të enjten në kuvent do të ketë kaos gjatë seancës, a pritet ndodh në një precipitimi situatës? Unë mendoj që nesër është mbledhja e grupit parlamentar, sigurisht që aty do diskutohet nga gjithë kolegët, gjithë kolegët do japin menimin e tyre, dhe unë mendoj që opozita dhe grupi parlamentar, si që ka bërë qartë deri tani, ne do vazhdojmë aksionin tonë, deri sa maqëranca ose mënyrë të veçantë kryeministri të pranojnë që mos të shkelet ma kushtetuta. Ne kemi bërë qartë, vazhdoj që besoj që kjo gjë nuk do të ndryshojë nga ne, përkundërazi ne do vazhdojmë rrugtimin tonë, siç e kemi bërë deri sot si parlament. Deri sa vendoset e drejta kushtetuese që i tokon opozitës. Zoti Likaj, ish kryeministri Sali Berisha nga sot tha se nisi vale e protestave, por gjatë protestës së sotme nuk ishte asnjë deputet nga grupimi ku ju bëni pjesë. A jeni ju në një linjë me zotin Berisha sa i takon kësaj çështje, por edhe mosbindje civile? Unë mendoj që edhe mbledhjen e javës së kaluar, grupi parlamentar e ka bërë qartë në gjithë diskutimet tona dhe aty u vendos që edhe vetë Berisha Biles ishte kryesisht dakord që mos kenë protesta për faktin e thjesht që kjo në përket mua dhe mund të merret si çështje personale, edhe unë nuk e pranoj këtë. Për sa kohë që unë jam kënd dëshmitar të takular, thotë që në vitin 2012 kam paraqit një kërkesë, kam paraqit një projekt ligj që të hiqet mandati çdo lloj deputeti dhe paradresisë të jetë barabartë, edhe kjo më vull poshtë nga gjykata kushtetuese. Ndaj them që çdo lloj vendimi thotë, që do si të merret thotë, unë do t'i rri pronto edhe do respektoj ligjin. Edhe kjo ishte ajo që ne nuk mund me pjesë. Po jo se nuk jemi të angazhuar dhe nuk jemi me situatë. Absolutisht ne po, do jemi. Gjithë, zoti Berisha u shpreh se mosbindja civile, pra protesta e zhvilluar për ti, nuk është një protest personale. Duke parë dhe zhvillimet e fundit, ai mund të gjendet në arrest shtëpie shumë shpejt. Si do të vijoni me aksionin opozitar? Unë besoj që opozita do vazhdojnë aksionin e vetë, si që kemi thanë dhe herë tjera, vazhdojmë të themi, për sa kohë që zoti Rama vazhdon të majë peng parlamentin me forcën e tij dhe opozita nuk ushtron të drejtat e saj kushtetuese, ne do vazhdojmë aksionin tonë politik. Sigurisht, mosbindja civile tashmë nuk është as ditës sonë, ju e dini shumë mirë se ne u bën muaj që ne vazhdojmë këtë dhe i shihni për ditë të gjitha mediat e shohin nga afër situatën se çfarë lune ushtrohet ndaj deputetëve. Pastaj çfarë do të themi ne për
se si do të respektohet kushtetuta dhe kush janë të drejtat kushtetuese, si realisht majoranca po i mohon nga dita në ditë. Mirë, duke marrë parasysh faktin që Këshilli i Mandateve votoi pro arrestit të Berishës, pra nisur kjo nga fakti i kërkesës së SPAK-ut të bërë ndaj tij. Me arrestin e Berishës, kush do ta drejtojë rithemelimin dhe si do të vijojë bashkëpunimi mes dy grupimeve, atit Berishës dhe atit Bardhit? Unë besoj që nesër mbledhja grupit të qartësojë shumë çka, po unë mendoj që nuk ka asnjë lloj ndryshimi ose një lloj qasje tjetër jashtë asaj që ne realisht kemi thënë, kemi ballë, vazhdojmë të punojmë të gjithë në grup për interesa të Partisë Demokratike. Ju dini shumë mirë se ne kemi bërë qartë shumë herët si deputet, jo sot, po të paktën 2 vite, edhe në thanet e mia, në deklaratat e mia, jo të mia, por shumë kolegëve, puna jonë në grup është për ribashkimin e Partisë Demokratike. Unë besoj që ne këtë kauz kemi, kjo është kauza jonë, kjo është kauza e interesave, kjo është kauza e Partisë Demokratike, kjo është kauza e së armës. Dhe ne do luftojmë fort që kjo gjatë arrijet sa më shpejt. Do të rikaj, për te vendimeve të grupit, do doja një mendim ose një opinion tuaj, pra, me atë në lidhje me bashkëpunimin, me rithemelimin. Çfarë do të ndodhë, pra, me këto dy grupime? Unë besoj që nesër mbledhja grupit do qartësojë shumë çka. Unë kam bindje që të gjitha vendimet që do merren nesër do bëhen qartë pas mbledhjes së këtij grupi. Ka mendime nga më të ndryshmet, por unë besoj që grupi ashtu nik dhe do vazhdojmë rrugtimin tonë, kauza jonë është e pandarshme. Dhe po insistoj edhe një herë, kush është mendimi juaj personal? Mendimi im personal është që ne të jemi të bashkuar siç kemi qenë deri në këtë moment edhe për armën. Kjo është mendimi im personal. Shumë e qartë. Zoti Likaj, të falenderoj për këtë bisedë, të uroj punë të mbarë. Falenderit ju, ishte kënaqësi.